Zonë kryetare, si që dini, Partia Demokratike ka paraqitur një projekt vendim për ngritjen e Komisionit Posaçëm Parlamentar për realizimin e reformës zgjedhore. Kemi pas diskutime me Partinë Socialiste për të dakordsuar objektin e këtij komisioni. Deri sot, deri tani, nuk u gjet akoma dakordësia, por kemi propozuar që të vazhdojmë të paktën dhe javën tjetër për të gjetur një mundësi për të rënë dakord për objektin e këtij komisioni. Për këtë arsye, unë propozoj heqjen nga rendi ditës dhe diskutimin në seancën tjetër plenare të këtij propozimi.